Ultimi ka zgjatur rreth atje është nisur në orën 6 të gjysmë të darkës së natës parëmbrëm në darkë dhe ka ngrim ka mbritur sot në mëngjes rreth orës 4 5 5 disa minuta. Nga Lio, nga Leqia, nga, si thoshnin, nga Sanfoka. Dhe ku mbritën tu në qa? Mbritën në diku midis gjirit të Gramës edhe gjirit të Varkave, që i themin e veqin një me gjuhën tonë. Gjatë udhëtimit ose notit që ajo ka shfaqur? Ajo nuk ka shfaqur asnjë problemi, nuk ka pas asnjë problemi, kuptohet dhe lodhjet fizike të saj atë ishin vetëm në momentet e rrymrave, që kishte rrymat ato vetëm bënin nga një spostim, po që ajo është një përbindsh. Ju e ndoqët? Në çdo minutë të saj. Kishte probleme të në disa momente nuk mund të fliste. Gjithçka ja bëni me një tabel që i kërkonim çfarë ajo mund të kërkonte, nëse do mëna i bënte okay, ose neve i hipnim gjitha ato çfarë ajo duhet të bënte me anë të një tabele me shkrim. Eva, hyri në historinë e detit në mënyrë më fisnike duke sakrifikuar veten e saj. Kalimi i kanalit të Otrantos pas një dështimi dhe një viti më parë do të i themi dhe e betonizoi emrin e Evës në një nga shkëmbinë e Karabërunit dhe unë do të thoshja me gjithë kënaqësin time që ta quenim shkëmbi Evës atë shkëmb ku Eva për të parë kapi tokën shqiptare. Është Eva ka bërë më shumë se çashu sepse duke ndjekur trajektoren mjeti ishi monitoruar mjeti jon. Dhe duke parë gjithë trajektoren që ka bërë Eva, duhet këtë bërë mbi 50 ca milje. Ka qënë as pak e pa mundur, çdo gjë është e mundur, ku ka vullnet, ku ka dashuri për detin, për sportin, ku ka një objektiv në mëndje, por gjithashtu ka qënë një rukëtim jashmase i vështirë. Eva është ka treguar një forcë të brëndshme si psikologjike, si fizike, pasi literalisht është ndaluar shumë pak për të ushqyer edhe për piruj, do më thënë ushqime që ne i kishim të para përgatitura për të, por ritmi i saj gjatë gjithë kohës që nga fillimi deri në fund të rrugëtimit të saj ka qenë konstant. Dhe për mua kjo ka qenë gjëja më e habitshme dhe më impresionuese. Asnjë problem. Nuk është dorëzuar deri në fund. Nuk është dorëzuar fare. Do të thënë nuk ka qenë as edhe një pikë të rrugëtimit të cilat ka thënë un lodha, nuk e di a dua ta bëj apo dua të vazhdoj apo jo. Ka pasur patjetër, ka pasur probleme nga kalcifikimi, gjithashtu edhe tashmë për shembull nuk është në gjendje që të flasi. Për disa ditë derisa të stabilizohet situata, por disa çuna nga Vlora që ishin shumë të sjellshëm na sollën akullore. Edhe ajo sikur e stabilizoi pak gjendjen e saj edhe i dha atë forcën që i dul. Urdo? Atëherë ka notuar për 92 kilometra 34 orë.